RTS Gjirokastra ka zgjedhur sot të ndalet në fshatin Labove Kryqit, një fshat ky me resurse të shumë turistik, me trashëgimi kulturore dhe historike. Fshat në të cilin në këto ditë pranvere, banorët e tij tepër të dashur e mikpritës e gjallërojnë me punën e tyre të palodhur. Ditët e pranverës tashmë kanë trokitur dhe në zonat rurale këtë e dëshmon më së miri puna e banorve punëtor që jetojnë aty. Sot jemi nisur drejt Labovës së Kryqit, një ndër fshatrat më interesant këy në rrethin e Gjirokastrës. Në këto ditë pranverë panorama që të ofron rruga që të çon në fshat është tepër e veçantë, aq më shumë që ende malet përreth janë të mbuluar me borë. Sa mbrim aty banorët e parë që takojmë janë një çift. Ata i gjem duke punuar për mirëmbajtjen e shtëpive ku tashmë do të jetojnë. Zonja Fotini, 61 vjeç, ndërsa zoti Kristofor Muço, 79 vjeç, i janë përveshur punëve të stinës, por edhe punimeve me gur për të cilët fshati shquhet. Ata janë kthyer nga mërgimi dhe tashmë do të jetojnë në vendlindjen e tyre. Shikojmë një grua me karrocë. Kjo sigurisht është punë për burra apo jo? Po tani është shoj ndihmës i burit. E ndihmoj. Se po s'ndihmuam, nuk urojm. Ç'të bëj burri zgjidhur? Ndërto laç, ndërto gurë, ndërto vet, e hajde dhe unë të bëj një izhira. E ndihmoni. E ndihmoj pak. Do me thënë avash avash, po e vjet edhe zanatin kështu. Po ja kam vjedhur. Ja kam vjedhur. Unë i fu më mirë kur të na i. Po, ja kam vjedhur. Si është një ditë në fshatë? Në fshatë, ja. Pim kafeno, vemi në bacera, të mbjellim kepon, të mbjellim pataten, të mbjellim hudrat. Këto janë gjërat të shpis. Fshati i qetë, fshati punëtor, fshati, do me thëri, i mirë kuptimit. Ju jetoni në emigrim? Ishim. Tani u këthejemi në vënditor. Kemi qënë. Jemi këthejë se në dhëm shpirti për shpinë, që kemi ndërtuar gur-gur. Po e ndërtoni për sëri tani? E bëmi një erë, e bëmi djerë, e treta erë e bëjmë. Po fëmijet ku i keni? Tu tjenë, në Greqi. Ju mungojnë? Tani, në mungojnë. Shumë, e migrimi është shumë i rëndë. Juve në fakt u rikthyet, ata mendojnë do njëherë të rikthejnë? Tani, si ta jejnë ato punë e ture. Zdijet e pse mos të kthejnë. Jetojnë më mirë andej? Jetojnë më mirë. Vështirësira në më vejsë. Ne jemi punëtorë, arë në banë. Po banorët e tjerë, me se mere gjatë kësaj periudhe? Ja, në fushik e të tërë. Me këto. Bjellin fushat? Me vreshta, me blektori, me këto. Këto. Turista vinë plot. Vinë plot. Plot. Kemi butina Marien, kemi di më lartë të dyqane, vinë plot. Beharit është dinga. Qëfar i ofron fshati turistëve? A do të raka, që mungon fshatit? Do xhaxhikin, do musakat, do lakroret, do ku diun të tëra këto. I pëlqejnë këto produktet bio? I pëlqejnë shumë. Mishi që është i paritshëm. Tani që hapi dhe koha, çfarë prisni? Flesh. Do ndërtojnë koshtrat, ti bujnë të bukura. Me fasule, me patatera, me kungullë, me që thonë ato, kastravecat, që thonë unë. Me në ato të regjirat, tani zbukurojt, tani më pas zbukurojt në fshati. Zoj, faleminderit. Shumë faleminderit juve, ti jeni mirë që na erdhët, rovë shumë lumë si në këmëto, pacit gjithë një në këto gjirat të mira, të bukura, e të na vini shpesh. Në fakt pranvera në fshatin Labov duket se sapo ka trokitur, por ajo që na bën më shumë përshtypje është edhe trokitja e çekiçit të zotit Kristofor. Zoti Kristofor, në fakt çfarë jeni duke bërë në këto momente? Jam siç e shikoni murin. Jeni duke punuar? Po, patjetër.
Me se merreni gjatë kësaj periudhe këtu në fshat? Me paqetë, me punët që kemi në fshat. To puni me bëni të mureve? Këto. Ju keni jetuar në mërgim, po atje me se jeni marë? Puntor, ergat. Po fëmijit, i keni akoma ende në mërgim? Në mërgim, me. Mërgim. Me se merren andaj? Me zanateret, atë të tërë. Ju jeni rikthyer përfundimisht? Pa tjetër, ne. Mendoni që dhe ata të rikthehen një ditë? Vështirë është, po su reguluan që punë të këtu. Guri ka qenë dhe vazhdon të ngelet në labovën e kryqit, një traditë të cilën banorët e vazhdojnë ende, madje edhe ata që nuk e njohin mirë. Ndërkohë që punojnë për të pritur verën, ata mezi presin edhe vizitorët e huaj. Zotri, përshëndetje. Përshëndetje, zonjë. Çfarë jeni duke bërë? E bëjmë një për godinë të vogël këtu. Në fakt, për picaria. Të gjithë banorët e fshatit sikur merren me punim. Po po. Keni si traditë? Po po, punove, s'ka se është hash njerëz, ka ta nis puna keq tani. Po gurin e keni si traditë në fshat? Guri është patjetër. Unë s'kam punuar kur me gurin, po tani më bën nevoja, më bën halli. Pse nevoja? Pse halli? Po s'pokuaj nuk s'te lartë. S'kemi t'ardhura. Nga keni mësuar punimin me gur? Na gjishi. Se është traditë e fshatit? Po vetëm gur ka patur këtu, s'ka patur një tjetër. Dras gur i krenim këtë e lartë. Shikoj që edhe banesat janë të punuara me gur. Të gjitha me gur janë bërë dhe janë punuar në ato kura punueshin nga korqartë. Labovit të pak që një që kënë s'te lartë. Po portat? Portat në ato kora janë bërë, janë bërë në kote lashtan, të shpejt. I shikojmë të gjitha me harqe. Të gjitha me harqe, shumë ka qenë traditë e fshatit. Këtu vetëm s'kanë patur o gjeqë, ata që s'kishin, që s'kishin të pasur, nuk e linin minaren të ditë të jashtë. Në fakt, të ditë pranë vere, si ju gjenë këtu në fshatin Labovë? Po, dire të anë i mirë. Nëse mere, një zgjori në mëngjes, çfarë bëni? Unë kam një tufë me mbagëti, me dhënë me di për lokalin këtu, që ti janë të freskëta, me qumusht, me kos, me djath, me mish. Ka keni bujtin? Gjithë. Jo, s'kam bujtin, kam restoranin dhe kam dhe dy dhoma në shpi për t'i përdorur. Në fakt, tani që hapet koha, prisni turistët që të vinë të gjallërojnë fshatin? Themi se po. Deri tani kemi shpresa. Të shohim si do jetë si puna. Premtimi kanë dhënë. Ka prenotime për në fshatin tuaj? Ka. Ka patur. Në guida turistike ka patur. Sa të interesuar janë për të parë fshatin? Po këta të guidave që kanë ardhur, kanë ardhur francezë, kanë ardhur italianë, kanë ardhur dhe gjermanë. Të guidave kanë parë vendin, kanë parë kishën. Tani që erdhi pranvera, është më i gjallëruar fshati juaj? Deri ka patur lëvizje ka patur. Dhe javë dhe fundit ka patur lëvizje. Labova e Kryqit gjithnjë është cilësuar si një parajse vogël rrezmalit të Buretos, e cila qëndron hishëm aty si një verandë gjigande përballë me fushën e Drinos dhe qytetin e Gurt.